Ben Vranjovcën, Safet Devreshin dhe Riki Kazanovën. Pashtu përshëndesim pra shoqërinë nga Frankfurti, Düsseldorfi. Pashtu ekstra përshëndetje vrashkon nga shoqëria nga Ferizaj. Të cilët pra përshëndesim të gjithë të pranishmi, të gjithë prezent dhe vrau dëshirojnë disponim të këndshëm. Në përcim dëshirëm e një talavar. Po të dollë të shohë se që është jetë haj Perëndim Shohë si knohjet koga Më merë valë për vendim Si në Zvicër, Gjermani E ku gjatë që ta hajte, e ku që si Si në Zvicër, Gjermani E ku gjatë që ta hajte, e ku që si Thank you.
që për e kredin Ku vazh do i kërpen E ka qilu sa fetin Ano, jala në kërpen Oha, i tibe në kërpen E do t'ip në nërhani Qishja kam zanat Oha, i qishja kam adet Për shosh një ojron E në dojnë me tjek Në dojnë me tjek O hajt suat, suat E fajt me një gazel O hajt, fajt me një gazel Shoko, u kumu shirzoni, u kumu shirzoni.
vete, qitër muha vete. E kam I pnu ama, I talava a vete, qishe kemë zanë ato, qishe kemë ate, tene lejle, qishe kemë ate, tene lejle. Safetit ra I të shirojnë shkuar një të rehaqme në Zvicër Pashtu I të shirojnë pushim të këndshëm Të ditë pranishme dhe sonde unë të shirojnë disponim sa më tir Ja plusim të shirojnë me kajtë dhe defi Kajtë dhe defi dojme Dojme Faleminderit.